ishte i veshur. E qartë, Romir. Për te pjesës që është shumë teknike e nxjerrjes së parave nga fondi rezerve, përfshirjes së personave të tjerëve të shtyre, i ka dhe emra publik që s'pak nuk e njohin. Unë në atë çka kemi parë nga dosja të Habit, fakti që s'pak ka krijuar një rreth hetimor dhe nuk denjon të shkojë për te. Vetëm sot ka pasur emra të tjerë që kanë dalë në lidhje me Zotën dhe mërtirin. Ka pasur, ka dalë emri i Damian Gjiknurit, ka dalë emri i dy deputetëve të tjerë i Shkrujbashkiak të Fierit dhe të Beratit, Baftiar Zeqa dhe Fadil Nasufit. S'pak nuk ka denjuar as ti marrë në pyetje këta persona. Është e konfirmuar me dokumente vizita, udhëtimin e ditë në kohë Damian Gjiknurit me Mirel Mërtirin, Arben Ameda dhe Klodian Zoton në Vjenë dhe në Frankfurt. Klodian Zoton duket o ka qenë një gjeni i cili ka lënë gjurmë, ka lënë prova kudo për t'i mbajtur varur këta personat përfshirë, ose ka qenë një idiot që nuk besoj të këtë qeni t'il, duke qenë që praktikën e inceneratorëve që ka bërë, ka bërë në mënyrë perfekte. Dhe rezulton që Klodian Zoton ka gjurmë për shumë zyrtar të qeverisë. Fillojnë lidhjet e ti që tek Bashkia e Fierit, që tek të bashorti i ministres Spiropali, kalojmë të Damian Gjiknuri, kalojmë të si shtash të Baftiar Zeqe dhe Fadil Nasufi, pra është e gjithë zinxhiri i Partisë Socialiste i përfshirë. Pa rëndësi ka nëse këto vendime i ka marë Zoti Rama apo Zoti Ametaj. Ato janë vendime të marra nga qeveria shqiptare. Dhe nuk e di çfarë duhet të bëjë tjetër një qeveri për t'u larguar. Nuk e di çfarë vendime, sepse Spaku ka konfirmuar, pavarësisht se nuk lidh procedurën drejt për drejt me Arben Ametajn, kanë konfirmuar diçka, që e gjithë projekti i inceneratorëve, ky koncesion, është dhënë bazuar në një aferë korruptive. Pra, që në këtë moment nuk kemi të bëjmë më me një kokër mollë që ka ngrënë dikush mbrapa kurrizit të kryeministrit, po kemi të bëjmë me gjithë pemën. Të serojmë pak.